Urgentisht, ama urgentisht, që të gjithë të arestuarit shqiptarë sot të lirohen me njëherë, se për ndryshe Macedonia, BDI-ja, Ali Trathari, Ali Poshtri, bashkë me Nikola Gruevskin, letë shkojnë drejtë Shmalkum dhe të nënës krejt, me BDI, me VMRO, edhe këta që janë këtri këto. Shtu, nuk vazhdojt dhe ne, ne mos u ndërpret. Ne, ne mos u ndërpret! Ne, sot, elëshojmë këtë punën e këti kuvendit, nuk marim pjesë këtë parlament më